Po unë mendoj se duhet pa tjetër të pajtohem me kolegun, i cili i sqaroj bepasit, për arsye se vërtet është bepasi mjaft e madhe që një numër aq i madh i votuesve shqiptar të i bashkangjitet një ide, një platforme të LSDM-s në platformën në cilin është e vërtet, është platformë qytetare, mirë po, gjithashtu është e vërtet se ajo platformë as pak nuk i ka trajtuar shqiptarët në veçanti, për kundrazi, dhe të të ajo platformë nuk është marrë me veçorit e shqiptarëve, me të drejtët e shqiptarëve, më s'klasëve për gjitha temat të cilat kanë bënë me shqiptarët në Maqedoni, dhe kjo është një indikator mjaft i rëndësishëm që të analizohet veprimi i drejtashëm i partive shqiptarë. Kjo është një ndër esencat e gjithë këti rezultatit shokues ose befasues. I shokuar përveç Ali Ahmetit, po jo vetëm Ali Ahmetit, po besoj gjithë shqiptarëve atje, ka qenë edhe lideri VMRO-s, i cili në pres konferencën ka theksuar se për LSDM kanë ky rezultat është edhe, do të thotë, rrjedhoi e votimit të një numrit të madh shqiptarëve që është mjaft i madh për rrethanat në Maqedoni, duke e pasur parasysh se votat kanë qenë të alokuara më herët për subjekte caktuara politike, por që ato nuk i kanë marrë për fat keq dhe kështu u erdhëm dhe të një rezultat i cili gjithashtu është i befasueshëm për arsye se partitë politike si PDI-ja kanë llogaritur rreth 18 vota deri në 19 vota. Pastaj PDSH-ja ka llogaritur deri në 9 ose 12 vota. Kështu që krejt këto matematika paraprake rezulton që janë të gabuara kundrejt një befasie, ashtu të them, të lëvizjes Besa, cila megjithatë bëri bum për arsye se për herë të parë po paraqitet në zgjedhje dhe kjo është gjithashtu befasishme aq më tepër kur janë bërë, do të thotë, vlerësime të orientimit të këtij subjekti politik nga lindja, ashtu siç thuhet, po nga ana tjetër kemi edhe kalkulime tash edhe të liderëve të caktuar politik si Ziad Isela, i cili thotë se jo, ata kanë orientime qytetare, siç ka deklaruar edhe Mendu Thashi i PDSH-s, po këto janë kalkulime për të përfituar momentume të reja në ato kalkulime të sa do të bëhen për parlament. Për parlament.